Përshëndetje miqtë të Televizioni Syri Vision, ja ku takuam sërish në një tjetër emision këtu nga studio e televizionit. Sot kryekuput emisionin do t'ja kushtojmë minoriteteve në komunën e Gjakovës dhe për këtë qëllim ne kemi ftuar sot në studio drejtorin ekzekutiv të organizatës jo qeveritare Roma in Action, zotin Emra Cermjani. Emra, faleminderit për prezencën. Kemi të ftuar dhe një vajzë vullnetare që quhet Kendiza Lala, është pjesëmarrëse në disa aktivitete vedisuese dhe sidomos është vullnetare. Faleminderit Kendiza për prezencën. Faleminderit për ftesën. Në fillim të emisionit po përmend se këto ditë keni pasur shumë aktivitete, Emra. Marrë në përgjithësi po i përmendim shumë shkurtimisht për çka ishin këto aktivitete? Po, fillimisht faleminderit për ftesën, faleminderit për mundësinë TV Syri që na ofron vazhdimisht për të promovuar punën e organizatës tonë dhe kryesisht për komunitetet e Rom në komunën tonë të Gjakovës. Bazuar në një hulumtim të cilën në muajin shkurt të këtij viti e kemi realizuar me NGO Kosova, e cila kishte të bënte me pozitën e komuniteteve Roma shkalje egjiptian në komunën tonë të Gjakovës, e cila si synim kishte të bënte në lidhje me planifikimet e kuvendet komunale të Gjakovës dhe organizatave për planifikimin e hartimin e planit lokal të veprimit për komunitetet Roma shkalje egjiptian. Në një prej pyetjeve të cilet ne kishim në këtë hulumtim ishte edhe pyetja në lidhje me diskriminimin dhe të drejtat e njerëzit dhe bazuar në rezultatin të cilën e fituam dhe morëm nga ky hulumtim dhe pikërisht nga kjo pyetje, neve na bëri të shtyjmë dhe të bëjmë diçka në lidhje se çka mundemi ne si të ri, si organizat të punojmë dhe të nxisim këtë tematik dhe ta ngrisim këtë tematik në komunën tonë të Gjakovës në mënyrë që edhe mekanizmat institucionale dhe mekanizmat jo qeveritare, shoqëria civile të fillon dhe të punon dhe të fokusohet më shumë tek pjesa e diskriminimit dhe të drejtave të komuniteteve Roma shkalje egjiptian. Nga hulumtimi kemi pa se prej 200 respondentëve sa ishin pjesëmarrës në këtë hulumtim, ka dalë që 62% apo 125 respondentë janë përgjigjur që kanë pas momente ku janë ndirë të diskriminuar, si dhe 38% apo 75 respondentë kanë pas që nuk kanë pas asnjëherë diskriminim në cilin do strukturë të institucionit apo shëndetësi apo dukim apo gjëra të tjera. Dhe bazuar në këtë rezultat, këtë muaj nga shtatori kemi filluar me një projekt që quhet Youth Changers Be Like Me, i cili është implementuar nga një organizatës tonë Roma in Action me ndihmën e marrur edhe nga nisma të rinjve për të drejtat e njerëzit me Selinë në Prishtinë dhe organizata të tjera të cilët kanë ndihmuar përse afërmi në lidhje me këtë projekt. Si dhe kemi pas arsyen të cilat janë pikat kryesore apo komponentat bazike me të cilat ne mund të punojmë në informimin dhe ngritjen e kapaciteteve tek të rinjtë e komuniteteve dhe jo vetëm, për arsye se përfitues të këtij projekti nuk kanë qenë vetëm të rinjtë prej komuniteteve Roma shkalje egjiptian, por edhe nga komuniteti shqiptar. Në mënyrë të drejtë për drejtë kemi dashur që të integrojmë këto të rinj në aktivitete, në aktivizëm, në vullnetarizëm në komunën tonë të Gjakovës dhe bazuar në këtë kemi filluar me një trajnim 2 ditor i cili kishte të bënte me vullnetarizmin dhe avokimin, ku nëpërmjet trajnim të cilin edhe ne si media kemi përcjellur dhe në këtë moment unë ftoj regjin të na transmetojnë historinë e përgatitur dhe do të rikthehemi sërish në studio. Të ndjekim historinë pra dhe të rikthehemi sërish. Këta të rinj të komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptas janë mbledhur dhe për 2 ditë me radhë do të jenë pjesë e trajnimit me temën vullnetarizmi dhe avokimi. Krejt qëllimi është të promovohet pozita të rinjve të komuniteteve dhe në forma të ndryshme ta përmirësojnë jetën e tyre në shoqëri. Me mbështetjen e nismës së të rinjve për të drejtat e njerëzit RIA me Selinë në Prishtinë, kemi filluar me një projekt të ri i cili si tematike ka Youth Changers Be Like Me apo në gjuhën shqipe ndryshues të ri apo bëu si unë, me të cilën synojmë që të rinjtë e komuniteteve Roma shkalje egjiptian ti ngritim me vetëdije dhe ti ngritim me kapacitete në lidhje me kërkimin e të drejtave të tyre. Ky projekt po zbatohet nga organizata jo qeveritare Roma in Action dhe po marrin pjesë një numër i caktuar të rinjve. Përmes vullnetarizmit, pjesëmarrjes vullnetare në aktivitetet të cilat organizohen në komunën tonë dhe nëpërmjet avokimit si një mekanizëm mjaft i rëndësishëm për ndryshimin e gjendjes, të marrin dhe ta luftojnë këtë fenomen në mënyrë që të jemi ndoshta pjesë e barabartë të shoqërisë në komunën tonë të Gjakovës.
ndërkohë që të rinj pjesëmarrës u shprehen se janë të bindur se nga ky trajnim do të përfitojnë shumë çka. Pres që të përfitojmë me një motivim më të madh për ne të rinjët e komunitetit në mënyrë që të aktivizohemi dhe të bëjmë punë vullnetare. Ky trajnim do thotë është një trajnim shumë i mirë për arsye që nga ky trajnim mund të mësojmë shumë gjëra të ndryshme se si të aktivizohemi dhe ne mund të jemi ata personat të cilët mund të bëjmë diçka për të ndryshuar gjendjen e komuniteteve tona. Trajneri me përvojë në këtë drejtim Bashkim Kurti foli gjatë rreth kësaj teme, e derisa sot u ligjërua për vullnetarizëm, nesër këta të rinj do të kenë mundësi të dëgjojnë ligjërat për avokim. Shikues të nderuar, u kthyem sërish në studio dhe vetëm të përmendim se ky debat televiziv zhvillohet në kuadër të projektit Youth Changers Be Like Me, i cili zbatohet nga organizata jo qeveritare Roma in Action në kuadër të granteve të vogla të nismës së të rinjve për të drejtat e njeriut në Kosovë si pjesë e projektit Rinia për Drejtësi, ndërsa vetë projekti Rinia për Drejtësi është pjesë e projektit Kërko Drejtësi, program i cili financohet nga Departamenti i Shtetit Amerikan dhe zbatohet nga National Center for State për të mbështetur zhvillimin e fuqishëm të kërkesës për drejtësi në Kosovë. Pra, ne i falenderojmë gjithë ta mbështetës që po mbështesin të rinjtë e Komunës së Gjakovës, veçanërisht ata të komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptas. Po vazhdojmë sërish me ju emra, për shkak se e përmendet ngritjen e vetëdijsimit të rinjve, kashi diskriminimit. Po e vëreni se janë të diskriminuar akoma sidomos të rinj, po edhe komunitetet në moshë. Fenomeni i diskriminimit është prezente, nuk mundemi me luftu, nuk mundemi me largu këtë fenomen. Sa do që po luftoni? Sa do që po luftojmë me mundësit tona, me kapacitetet të cilit i kemi, jo vetëm njësë organizat, po edhe institucionet lokale, qëndrore, si dhe mekanizmat ndërkombëtar të cilat i mbrojnë të drejtat dhe interesat në përgjithësi të njeriut në Kosovë. Vazhdimisht të shohim që çdo muaj pothuajse mbahen aktivitetet të ndryshme të cilat tematike kanë të drejtat të njeriut dhe kryesisht mbrojtjen e diskriminimit, por vlen që ngritet një vetëdije, ngritet një informacion, të ballafaqohet kjo tematikë dhe të jetë ndoshta pjesë e diskutimeve ditore apo mujore tek të rinjtë e komuniteteve dhe jo vetëm në mënyrë që të shohim dhe të tregojmë tek të tjerët edhe pse ne jemi të rinj, edhe pse jemi pjesëtar të komunitetit apo jemi jo shumicë në komunë apo në shtet, prapë ne jemi të gatshëm të luftojmë, të integrohemi, të ballafaqohemi me të tjerët dhe t'ju tregojmë se nuk është diçka bardhë zënë letër, por ka edhe pjesë kryesore dhe ka edhe pasqyrë, domethënë ana tjetër e pasqyrës me të cilën vetëm kërkojmë që të na mundsoni që të jemi të barabartë me juve dhe t'ju tregojmë që me të vërtetë ne edhe pse jemi komunitet, ndoshta fenomeni i diskriminimit, fenomeni i braktisë së shkollimit e të tjera janë prezente tek pjesëtarët e komunitetit, po vlen të promovohet edhe e mira e këtij komuniteti. Këto vazhdimisht ne po e synojmë edhe si organizat, që të paktën të promovojmë të mirën, që përmes të mirës të zbusim këtë të keqen dhe të tregojmë që edhe për shembull nëse je komunitet, nëse je i ri, prapë ti mundesh me bë, vetëm mjaftohet të kesh një vetbesim dhe një motivim për vetveten, sepse normalisht që sfidat janë pjesë e përditshme jona, po mjafton që të punojmë më shumë dhe këto sfida do të kalohen kohë pas kohe dhe do të bëhen realitet një objektiv të cilën ne e kemi. Pra ne pa materialin e zhvilluar gjatë tryezës, gjatë trajnimit që edhe ju Kendiza keni qenë pjesë e këtij trajnimi, çka keni mësuar ose çka keni përfituar konkretisht nga ky trajnim 2 ditor? E kemi parë që ne si shoqëri, vetë me punën tonë vullnetare, kemi po veten që edhe pse si të rinj ne mujmë kontribu vendit tonë në çfarëdo aspekti. Edhe mënyra edhe se arma më fort që kemi mujt me gjetë ka qenë vetë puna vullnetare. Domethënë ne gjithë aty si bashkëmoshatar, si të rinj të Kosovës, edhe pse ishim të komuniteteve dhe pati një farë përzierje edhe me komunitetin shumicë shqiptar, po e pam që arma më fort ishte vullnetarizmi e cili prek vetë çështjet më kryesore që kanë të bëjnë me neve. A janë të gatshëm të rinjt edhe të komuniteteve, po edhe të komunitetit shumicë për vullnetarizëm, për punë vullnetare, çka thoshin ata në fund të trajnimit? Unë mendoj që ata janë jo gati, por më shumë se kur gati, sepse to e ditë që vetë ne jeta në Kosovë të bën një farë lloj artisti, ama ka shumë çështje që neve si të rinj na prekin në vendin tonë dhe po që kishim shumë përbashkëta dhe shumë probleme që i ndajmë bashkë edhe mujmë me gjetë një zgjidhje, jo me hesht për atë problem që e kemi. Pra gjërat po përmirësohen? Gjërat po përmirësohen. Ka gjëra pozitive. Ndonjëherë në jetën tuaj jeni ndjer e diskriminuar ose dikush nga shoqet e tuaja? Nuk mund të me thonë që jo, ka pas raste, por ama janë me atë fuqinë që kemi me si shoqëri,
kur mblidhem bashkë edhe mendojmë për vetëm për gjanat pozitive, mendoj që i kam kalu shumë mirë. Emra, pse kaq me interes ishte tema e trajtimit të vullnetarizmit? Po ndjeni se të rinjtë tanë nuk e kanë shpirtin e vullnetarizmit si më përpara, para 20-30 vjetësh për shembull? Pikrisht kjo ishte edhe arsyeja pse ne kemi prek temën e vullnetarizmit. Jemi munduar që mos ta prekim drejt për së drejti fenomenit e të drejtave të njerëzit apo diskriminimit, po në mënyrë indirekte nëpërmjet trajnimeve të cilat i kemi zbatuar në kuadër të kësaj, siç ishte vullnetarizmi, kemi dashur me tregu që avokimi si një mekanizëm mjaft i rëndësishëm për ndryshimin e një gjendje në çfarëdo fushë, për shembull ne çdo ditë ballafaqohemi me lloj-lloj problematik si në lagje, si në qytet, si në familje, si në shoqëni, dhe vazhdimisht nuk i di metodën se si mundemi me qenë ndoshta ndryshues të gjendjes. Për shembull, në një lokacion banojnë jo vetëm pjesëtarët e komuniteteve, por banojnë edhe shumica. Nëse ti me një vullnetarizëm e bën një plan avokus dhe avokon dhe ngrit një çështje tek institucionet, ti nuk kemi bërë vetëm vetvetes mirë, po do t'i kontribuosh të gjithë lokacionit ku ata jetojnë, për shembull, siç është për shembull drejtimi, kanalizimi, infrastruktura rrugore apo të tjera. Që na përkasin të gjithëve, për arsye dhe këto e kemi pasur nëpërmjet këtyre dukurive shumë të vogla që trit munden me bënë në mënyrë vullnetare, fenomeni i diskriminimit mundet me u zbe, edhe mundet me u rrit fenomeni i integrimit dhe gjithëpërfshirjes së të rinjve. Për shembull, ne këtë integrim që e kemi sot në komunën tonë të Gjakovës, nuk mundemi me thonë që e kemi pas para 3-4 viteve. Për shembull, trit nuk kanë qenë përfaqësuar në mekanizma lokale, nuk kanë qenë pjesë e hartimit të legjislacioneve apo politikave komunale. Me të kënaqur. Po normalisht që kjo na ka bëu, po asnjëherë nuk duhemi me qenë të kënaqur, sepse nuk janë vetëm 3 apo 4 të ri, po është një bagazh i të rive, të cilën vlen me u ngrit me kapacitete dhe vlen me u vetëdijsu. Dhe pikërisht në lidhje me këto ne vazhdimisht organizohet i shfrytëzojmë rol modelat për të promovuar dhe për të treguar të tjerëve në mënyrë që ballafaqimin dhe sfidat me të cilën janë tejkalu dhe i kanë tejkalu të rit, që të jenë ndoshta një udhërrëfyes për të rit të tjerë në mënyrë që të motivojnë përse afërm i bashkëmoshtarëve të tyre, në mënyrë që ta luftojnë fenomenin e diskriminimit dhe fenomenet të tjera të cilat janë pjesë përbërëse e shoqërisë, sepse vetëm me një punë të përbashkët, me një gjithëpërfshirje, po besoj që do të ketë rezultate shumë më të mira. Për shembull, ne në Gjakovë shohim që mekanizmat, siç është Këshilli i Veprimit për rini lokal, të rritë komuniteteve janë pjesë përbërëse e saj dhe duke falendëruar avokimin të cilët shoqënia e këtyre komuniteteve ka bërë, ne tashmë ne kemi një komponent të posaçëm në planin e veprimit për rini që i dedikohet politikave dhe interesave të rive të komuniteteve roma shkalie egjiptian. Nuk mundemi me thënë që Komuna e Gjakovës nuk është duke bërë maksimumin për gjithëpërfshirjen e të rive dhe pjesëtarëve të komunitetit, mirë po na duhet që punojmë edhe më shumë, për arsye se nëse në lokacion apo një lagje është rregulluar shumë mirë, integruar shumë mirë, mos i harrojmë zonat rurale të cilët i kemi dhe që ballafaqohen vazhdimisht ushkilen të drejtat, ballafaqohen me lloj-lloj diskriminimi si në gjendjen shëndetësore, në arsimim apo në të tjerë, dhe këto na duhet që të bëhemi të gjithë një zëri dhe ta luftojmë një fenomen që është një problem i një shoqërie të gjanë dhe nuk e prek vetëm interesin apo vetë kërkesën e komunitetit, po e prek kërkesën e një lokacioni, një komune apo një shoqërie më të gjanë. Ne pam se pjesë e trajnimit e tryezës ishin të rinj nga shkollat e mesme, kishte student, kishte të rinj të pa punë, të pa shkollë, të paktën kishte edhe pa shkollë, por a jeni ju të kënaqur personalisht me pjesëmarrjen e tyre? Fatmirësisht na duhet me thonë për shembull gjatë sesionit të parë të trajnimit të cilin e kemi pas sa i përket fushës së vullnetarizmit, si organizat nuk kemi ndarë as të kënaqur me pjesëmarrjen e të rive në aktivitetet të cilat ne e kemi organizuar. Edhe përkundër faktit që kjo ka qenë një kërkesë e të rive që të jetë një trajnim për vullnetarizëm dhe fusha të tjera, mirë po kemi pa që pjesëmarrja nuk ishte edhe aq e kënaqshme. Mirë po nëse krahasohet dita e parë me ditën e dytë kemi pa një pjesëmarrje shumë më të madhe, kanë qenë diku rreth 30 të ri të cilët kanë përfituar prej modulit të dytë të trajnimit që kishte të bënte me avokimin, si dhe ndoshta kemi pa që ndikimi i bashkëmoshtarëve ka ndiku tek kolegët e tjerë në mënyrë që të nxiten dhe të motivohen që të vinë dhe të jenë pjesëmarrëse ditës së dytë të trajnimit. Vlerësh mundemi me thonë që ditën e dytë kam qenë shumë më i kënaqur, si dhe diskutimi dhe bashkë debatimit e cilët të rritë kanë bërë përgjatë trajnimit e kemi pa që me të vërtet ka qenë shumë të frytëdhënëse, për arsye se në fund të trajnimit kanë ndodhur kërkesa edhe për tematika të tjera
të cilët është dalë kërkesë që organizata t'i bën, në lidhje me trajnimet të tjera si rekomandim, si konkluzion, ka dalë për të rinjeve që të ketë për shembull përgatitje për punë, CV-a, letër motivimi apo të tjera, të cilët ne si organizatë do të mundohemi në maksimum që këto kërkesat të cilët kanë dalë për këtyre të rinjeve të jenë në implementim dhe pse jo këto të rinj të përfitojnë prej këtyre tematikave. Kendiza, a jeni gatshme që tash pas trajnimit të shpërfaqni dhe të transmetoni dhe të moshatarët e tuaj ato çka keni mësuar gjatë trajnimit? Pakete që po, çdo projekt që kemi pas me RIA-n, çdo trajnim që kemi marrë, çdo pjesëmarrje në trajnime tjera, gjitha detyri që kemi marrë, kemi shpërndar gjithmonë në qendrat ku punojmë, në për shoqërinë ku na arrijmë. Ju vazhdoni shkollën e mesme? Po. Dhe do të vazhdoni shkollimin e lartë? Normalisht që po. Do të thonë nuk të ndalon njëri? Jo, absolut. Jeni e hapur të vazhdoni shkollimin. Në këto momente, shikues të nderuar, ne do të ndjekim një material tjetër që kemi realizuar stafi Televizioni Syri Vision në një tryezë tjetër përfundimtare të këtij projekti dhe do të rikthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën. Në kuadër të projektit Youth Changers Be Like Me, organizata jo qeveritare Roma in Action sot mbajti takimin për mbylljes të aktiviteteve të cilat kishin për qëllim vetëdijesimin e të rinjve të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian në komunën e Gjakovës. Ne si organizatë Roma in Action me mbështetje nga nisma të rinjeve për të drejtat e njerëzit me Selinë në Prishtinë dhe me donatorë të tjerë kemi përfituar këtë projekt me të cilën përgjatë javës kemi pas trajnime, kemi pas aktivitete rrugore, kampanja të ndryshme mediale me synim që të ngritim informimin dhe të mbrojmë të drejtat dhe interesat e komuniteteve përmes vullnetarizmit, avokimit dhe kërkimit të drejtave të njerëzit. Të drejtat e njerëzit dhe mënyra e raportimit të diskriminimit në institucionet gjegjëse ishte tema e cila u diskutua nga panelistët përmes këndvështrimit të institucionit që përfaqësuan. Komuniteti rom, ashkali dhe egjiptian duhet ta kërkojë të drejtën e tyre dhe të aplikojnë në pozita që hap komuna, ku realisht nuk e kemi dikën për komunitetit, nuk kemi pas listë të komunitetit se kush është i diplomuar dhe çfarë drejtime kanë të rinjet në komunën e Gjakovës nga radhët e komunitetit Pakis. Tashmë i ka diku rreth 2 javë që unë vetëm e kam pranuar nga një organizatë qeveritare një listë të rinjve që kanë diplomuar në fakultete dhe po besoj që ditëve në vijim do të nënshkruajmë një memorandum me cilin do t'ju ofrojmë këtyre të rinjve të krijojnë kushtet e praktikës në institucionin e komunës dhe të marrin një përvojë të punës brenda institucionit që të krijojnë një mundësi që kur të hapen konkurse të aplikojnë. Ne si institucion dukshëm domethënë është shtuar prezenca jonë së pari në terren. Gjithashtu një arritje tjetër është numri në vazhdimsi i madh i ankesave që jemi duke pranuar nga komuniteti rom, ashkali dhe egjiptian. Nëse i krahasojmë me para 2-3 viteve, kemi pas 1.4% numri i ankesave nga këto komunitete, ndërsa vitin e kaluar në bazë të raportit vjetor që tashmë kemi dorëzuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës, për vitin 2016 kemi mbi 3% të numrit të ankesave, që është një tregues i prezencës sonë në terren, mirë po edhe një tregues tjetër që domethënë shqetësimet e këtyre komuniteteve janë gjithherë në rritje. Ky projekt po implementohet nga organizata jo qeveritare Roma in Action në kuadër të grantave të vogla të nismës së të rinjve për të drejtat e njerëzit në Kosovë si pjesë e projektit Rinia për drejtësi. Ndërsa projekti Rinia për drejtësi është pjesë e projektit Kërko drejtësi dhe i cili program financohet nga Departamenti i Shtetit Amerikan dhe implementohet nga National Center for State Courts për të mbështetur zhvillimin e fuqishëm të kërkesës për drejtësi në Kosovë. Ky ishte materiali tjetër, zhvilluar ditën e mërkur në gjatë tryezës që ka organizuar kjo organizatë pra Roma in Action dhe jemi rikthyer në studio për të vazhduar bisedën. Emra, na thoni realisht, a jeni kënaqur me realizimin e këtij projekti? Të them të drejtën, Ilirian, nëse veç përqendrohemi tek tryeza përmbyllëse e këtij projekti, nuk mundemi me thonë që jemi edhe të kënaqur me përfaqësimin e institucioneve përgjatë këtij sesioni përmbyllës. Ne si organizatë kemi pas planifikuar që në panel diskutim të jenë dhe përfaqësues nga gjykata e Komunës sonë të Gjakovës në mënyrë që të tregojnë rrugtimin e raportimit të diskriminimit tek institucionet zgjedhëse, siç është kryesorja për këtë gjykata e Komunës sonë të Gjakovës.
Gjakovës, mirë po fatkeqësisht nuk kemi pas një prezencë të këtij institucioni, të këtij degasteri në këtë tryezë të Rumbullakët, si dhe normalisht një burgosje tjetër e jona ishte edhe përfaqësimi i përfaqësuesve të komunitetit, të cilët janë mekanizëm që i mbrojnë dhe i luajnë interesat e komuniteteve përgjatë komunës sonë të Gjakovës. Ne shumë e mirë e dim që është viti i parë i asamblesë që nuk kemi asnjë asamblesë për pjesëtarëve të komuniteteve, që është pjesë përbërëse e këtij mekanizmi që është zëri më i lartë ndoshta i institucionit komunal. Kemi insistuar që të ftojmë kryesuesen e Këshillit për komunitete pranë komunës së Gjakovës, si edhe një gjë të tillë nuk e kemi marrë as pjesëmarrjen e saj, po e shohim që me të vërtetë neglizhenca ndoshta e këtyre mekanizmave të cilët ne sado që po dojnë mi promovu dhe mi bo pjesë e përbashkët e një shoqërie, prapë se prapë po ka ndoshta një ndalesë, nuk e di për çfarë arsye, mirë po e dim që arsyetimet e përditshme që janë për shkak të obligimeve për gjëra të tjera nuk kanë mujt me qenë të pranishme. Mirë po jemi mjaft të kënaqur që të paktën një institucion i pavarur që i mbrojnë të drejtat dhe interesat e qytetarëve të Republikës Kosovës, siç është ombudspersoni, ka qenë pjesë përbërëse e kësaj tryeze, pa edhe nga storia edhe fjalimin të cilën vetë përfaqësuesi i avokatit të popullit e ka ofruar për kësaj trajnimi, si dhe me të vërtetë unë për vete kam mësuar shumë prej fjalimit të tij, për arsye se kam pa me të vërtetë një statistikë që vazhdimisht po rritet raportimi i fenomenit të shkeljes të drejtave të komuniteteve tek ky institucion, si dhe zyrtarja përmendi që vite më parë nuk ka pas asnjë raportim për shkeljet e drejtave, mirë po viteve të fundit po e shohim që kjo është vazhdimisht në rritje, si dhe po më vjen shumë mirë që pjesëtarët e komunitetit tashmë kanë filluar me u vetëdijsu, me informu mbi rolin të cilën ata kanë për ndryshimin e vetvetes pari dhe për ndryshimin e shoqërisë. Gjithashtu jemi mjaft të kënaqur që i pari i Komunës së Gjakovës në kryetari Zotri Vokshi ka qenë pjesë e panelit, si dhe vazhdimisht duhet të shfrytëzoj nga mundësia nga emisioni juaj që të falenderoj gjithmonë Komunën e Gjakovës që ka qenë vazhdimisht mbështetëse e çfarëdo lloj iniciative sado vogël që është inicuar nga organizata jonë, gjithmonë ka qenë kraj djathtë apo partner kryesor implementues në aktivitetet e tona. Jemi dëshmitar të rastit që është viti i dytë radhazi që si organizatë përfitojmë nga subvencionet komunale për implementimin e gjuhës rome në radiostacionet e Komunës së Gjakovës, po fatkeqësisht këto janë afat shkurtra, nuk janë afat gjata, sado që ne vazhdojmë e rrisim shpejtësinë tonë për të punuar për mbrojtje interesat e komuniteteve, po unë gjithmonë e potencoj projektet sa do të mira që janë, po janë edhe shumë të këqija. A shpërndajnë dhe projektet edhe fondit? Për arsye tamam fillon me ambientu me një projekt, me një iniciativë, vjen fundi dhe përfundon gjithçka dhe mbetet gjithçka e nheshtje. Kështu që ndoshta do të kisha shfrytzuar mundësinë edhe nëpërmjet mediumit juaj që gjithë ata vullnetmirët të cilët dojnë të investojnë sa i përket mbrojtjes dhe promovimit të gjuhës rome, që na mbështesin në këtë rrugtim të cilën e kemi filluar me shumë sfida në fillim të punës tonë, mirë po fatmirësisht po e shohim që të paktën mbështetja institucione nuk po mungon në aktivizmin dhe në projektet të cilët ne i kemi. Si dhe për shembull ndoshta po largona prej temës, vite më parë nuk kemi pas manifestim të ditës botërore të Romëve në Komunën e Gjakovës, mirë po tashmë fal avokimit të cilën ne kemi bërë fal lobimit, tashmë pothuajse është pjesë përbërëse e kalendarit Komunës së Gjakovës, diçka që kemi bërë shumë të madhe këtë vit, asnjë komunë nuk e ka bërë, pritja një delegacioni rom nga e para e komunës atëherë, zonja Kusari Lila, e cila e ka prit dhe ka bërë ndoshta një këtë thyrje në akullit në mënyrë që t'i tregojmë komunave të tjera, edhe sa do i vogël që është komuniteti rom, Komunën e Gjakovës, prapë se prapë ka energji për ndryshime, edhe është i gatshëm me bëj çfarëdo lloj ndryshime, edhe përkundër faktit që ndoshta mundemi me pas bariera, mundemi me pas sfida, po jemi të gatshëm me u ballafaqu me çfarëdo sfide. Kur jemi te avokimi, sepse folëm shumë për vullnetarizmin, pikërisht po ndalemi te avokimi. Ne kemi parë që në Komunën e Gjakovës ka dhe të rinj minoritar rom, ashkali, egjiptas që janë punësuar. Po, fatmirësisht Komuna e Gjakovës ndoshta
bazuar në ligjin për shërbys civil që është të paktën 30% e pjesëtarëve të komuniteteve. Nuk ka pas, për kundër faktit edhe pse ka ekzistuar ligji, mirë po ka stagnuar ndoshta implementimi i këtij dokumentacioni dhe këtij ligji mjaft të rëndësishëm. Fatmirësisht ne sot e dëgjuam edhe nga nënkryetari që e tregoi që kjo përqindje po vazhdon të jetë sa më shumë e rritje në komunën tonë të Gjakovës, si dhe komuna Gjakovës është duke bërë maksimumin sa i përket evidentimit të studentëve të cilët kanë diplomuar dhe që janë të gatshëm për tregun e punës. Nga nënkryetari dëgjuam që komuna Gjakovës do t'i ofron edhe punë praktike në mënyrë që të ngriten me kapacitete dhe të jenë të gatshëm për tregun e punës. Mirë po, jo vetëm Komuna Gjakovës e bën një gjë të tillë, ne jemi dëshmitar që shumë fondet ndërkombëtare që kanë ardhur në komunën tonë të Gjakovës kanë investuar sidomos tek ngritja kapaciteteve rinore, që jam ndoshta edhe këtu nuk do të më qenë të kënaqur për arsye se një numër shumë i vogël i trive të komuniteteve kanë përfituar prej këtyre prej këtyre thirrjeve dhe prej këtyre kapaciteteve të cilët Gizi Gjerman ka investuar në komunën tonë të Gjakovës dhe vazhdon të investojë. Mirë po, unë mbes në zërin tim dhe do t'jem këmbgulës që të rritë të përfitojnë prej çfarë do thirrje dhe kjo kvota e punësimit të bëhet. Në nivelin lokal mundemi me thonë që ka përmirësime sa i përket punësimit tek pjesëtarët e komuniteteve Roma Shkali Egjiptian, por nëse i ndajmë në komunitete, mundemi me thonë që me përfaqësues të komunitetit rom nuk jam as pak i kënaqur sa i përket punësimit, sepse vetëm në kompaninë e pastrimit Qabrat janë vetëm 2 të punësuar dhe asnjë institucion publik nuk ka me pjesëtarët e komunitetit rom, kështu që e shohim që vetë vërtet ka punë për të bërë, po këtu Mbase duhet vetëm romët të ngrisin zërin më tepër për të drejtë. Normalisht këtë edhe po e synojmë, për atë gjë ne nuk po rrim gojë mbyllur, po vazhdimisht jemi duke luftuar për këto interesa, të paktën nëse gjeneratat e kaluar nuk kanë luftuar ndoshta sado për të luftuar këtë fenomen dhe për këtë perspektivë të rinjeve, ne sado që jemi të ullë ndoshta me kapacitete, jemi duke u menduar prej kandit tonë, prej fushë veprimit tonë të cilin e kemi, që të kontribuojmë në këtë sferë dhe të ketë ndoshta përmirësime në të ardhmen. Edhe diçka, në bazë të statistikave, apo shkollohen të rit rom kryesisht në komunën e Gjakovës? Fatmirësisht tek komponenta të çështja e edukimit, për vërtet duhet me qenë mjaft të kënaqur, për arsye që vitet e fundit ka një rritje mjaft progresive sa i përket vijimit të shkollimit tek të rritë e komunitetit rom, me qenë se pyetja është dedikuar për komunitetin rom. Këtu e kemi pa që me të vërtet kanë ndikuar edhe mbështetja e institucioneve me bursat të cilën ne ofrojnë për pjesëtarët e këtyre komuniteteve, jo vetëm qeveria komunale, por edhe donatorët e huaj. Ne jemi dëshmitar të rastit që në qendrat komunitetit ofrohen ndihmë teknike, logjistike, administrative, edukative për fëmijët në mënyrë që ky proces të ketë ndikim dhe nga kjo perspektivë, nga ky kant me të cilin ne punojmë në fushën e edukimit, e shohim që me të vërtet ka ngritje progresive tek këtë edukimi të rive të komuniteteve. Këtë mund me evidentua edhe në bazë të bursave të cilën i ofrojnë. Për shembull, komuna jonë e Gjakovës është komuna e parë që ka më së shumti përfitues të bursave prej fondeve nga Ministria e Arsimit. Vetëm vitin e kaluar ka përfituar diku rreth 87 nxënës, si edhe për gjatë këtij viti presim që të ketë edhe përfitues nga këto student dhe nga këto nxënës të shkollave të mesme që të përfitojnë prej bursave dhe mbështetjes, sepse me të vërtetë janë ndihmë mjaft e madhe për këto nxënësa. Kendiza, unë e mora vesh se ju keni kaluar shumë mirë gjatë këtij trajnimi, gjatë 2-3 ditëve të trajnimit. A kërkua që të ketë edhe më tepër trajnime të tilla për ngritjen tuaj profesionale dhe kapacitetet e tuaja? Normalisht që si pjesëmarrëse gjithmonë aktive tek organizata jonë RIA, kemi qenë, si me thonë, ndoshta jam marrë reja aty, po jemi një farë shtytje që gjithmonë mos mund dole dhe me kriju trajnime tjera, se po e shohim që një me po ka interesime dhe po ndikon direkt tek shoqënia ku na jetojmë. Domethënë çdo trajnim ka qenë i vlefshëm, ka qenë i qelluar, edhe vetë personalisht më ka ndihmuar kapacitetet dhe ngritjet e mia. Dhe po shpresoj që RIA ka me vazhdu. Jo po shpresoj, por RIA gjithmonë ka me vazhdu me sukseset e saj dhe gjithmonë ka më mundu me jap maksimumin gjithmonë për rini. Sepse vetë rinia është ajo baza që me kriju një shoqëri
ma të shnosh. Edhe shoqëria zhvillohet ku zhvillohen dhe komunitetet normalisht, ose minoritetet në këtë rast. Unë të përmend dhe një herë mbështetësit e këtij projekti, pjesë e projektit është edhe ky emision, ky debat në studio. Debati Televiziv u zhvillua në kuadër të projektit Youth Changers Be Like Me, i cili zbatohet nga organizata jo qeveritare Roma in Action në kuadër të granteve të vogla të nismës së të rinjve për të drejtat e njerëzit në Kosovë si pjesë e projektit Rinia për drejtësi, ndërsa projekti Rinia për drejtësi pra është pjesë e projektit Kërko drejtësi, programi i cili financohet nga Departamenti i Shtetit Amerikan dhe zbatohet nga National Center for State Courts për të mbështetur zhvillimin e fuqishëm të kërkesës për drejtësi në Kosovë. Kërkesë e drejtësisë në Kosovë, Emra, do të synoni të tjera projekte, mbase më afat shkurtra, por gjithsesi për ngritjen e këtyre kapaciteteve? Sigurisht, Ilirian, kjo veç është nisma të cilet ne kemi filluar. Ne nuk do ndalemi vetëm me projektin Youth Changers Be Like Me. Vazhdimisht do të fillojmë dhe do të kërkojmë sa më shumë mbështetje për të rinjt. Për shembull, projekti i kaluar Be Like Me ka qenë për xhozat e shkollave të mesme, mirë po tash i kemi prekur edhe studentët edhe të rinjt, të cilët janë ndoshta pasiv dhe të inkuadrojmë në aktivizëm. Gjithmonë do të kërkojmë që atë që është më e mira për të rinjt, si dhe synimi normalisht është që edhe të rinj jo vetëm të ndalen me shkollimin e mesëm, po të ketë edhe student dhe pse jo edhe në të ardhmen kuadër shumë të reja se sa vetone për shembull. Dhe normalisht atë që synoj vazhdimisht është që mos të mbetet veç një emra aktiv në komunën tonë të Gjakovës, po të ketë edhe shumë më shumë se une, sepse një fjalë e urtë popullore thotë bashkimi bën fuqinë dhe këtë synojmë vazhdimisht. Dhe ne në emër të shikuesve ju falenderojmë për prezencën tuaj në studio dhe personalisht ju dëshiroj shumë suksese dhe ngritje të kapaciteteve tuaja, sidomos të rinjve këndiza. Faleminderit edhe një herë për prezencën. Ne ju falenderojmë juve si televizion që na keni ofruar këtë minutazh për trajtimin e këtij emisioni, si dhe po shfrytëzoj nga rasti që falenderoj edhe për mbështetjen mediale të projektit Youth Changers Be Like Me, sepse keni qenë pothuajse afër çdo aktiviteti të cilin ne si organizatë e kemi realizuar. Faleminderit edhe një herë. Shikues të nderuar, këtu po e mbyllim emisionin, të cilin ja kushtuam krye këput minoriteteve në komunën e Gjakovës, veçanërisht të rinjve të këtyre komuniteteve. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në emisionet e tjera.